Me i fal pesë vakte, me i fal pesë vakte, tash, që që tashti, kushdo që po më dëgjon, e nuk i fal pesë vakte, tash, për hir të Allahut pendohu, që që tash, thuj tash po vendosi për hir të Allahut xhelle ue ala me i fal pesë vakte, dhe kurrë, n'dashtë Zoti s'ka me i lon, që që tash vendos, mos e ngo shejtanin, po prit e nuk e di, s'ka çka prit, tash fillo, tash fillo, mos lejo asnjë hamendje, Asnjë vesvese me mbjell shejtani n'zemrën tënde. Kurgjë mos le. Hiç. Ki gjynahe, ani namaz me namaz largon ato. Ki të këqija, namazi inshallah ato i eviton i shkatërron. Ki probleme, Allahu të ndihmon me namaz me i tejkalu. Ki borxhe, s'prish punë, me namaz ato inshallah bi idhnillah shërohen. Ke çka ki me namaz, me namaz. Nuk ka pa namaz. Nuk ka pa namaz. Po nuk i di hoxhë lutjet t'i mësoj. S'prish punë, pa lutje falu. Pa lutje falu. Mësoj elhamd, elhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim, qëto veç mësoj, veç me qëto falu. Po as to nuk e di, ti të mësoj. Falu edhe ti të mësoj qëto. Mos prit me mësu elhamdin, falu. Thuj Allahu akbar, rri subhanallah, shkon në ruku subhanallah, në sexhde subhanallah, veç me subhanallah falu dhe falu. Mos e le namazin, mos e le. Prej sonte, për hir të Allahut mos e le mo namazin. Çdokush që po na ndëgjon, çdokush që po na ndëgjon. Unë të gjithëve po i drejtohem, të gjithëve pa përjashtim.